La Emimir, El Salila rikthehet në Tiranë, zbulohet arsye e fort. Pas shumë vitesh shkëputjesh nga skena, këngëtarja e njohur El Salila riktheu ashtu si dikur emocionet e muzikës së saj në një duet me Kapital T. Por një duet nuk do të ishte mjaftueshëm për artisten e dashur për të gjithë. Finalmente, Elsa do të titullohet koncerti që do të na sjellë në 1 nëntor në Pallatin e Kongreseve, ajo vajza e lotit pas së cilës njëherë e një kohë u maros i madh e i vogël. Këngëtarja që na bëri të ndjeheshim krenar ndërsa prezantohej si e para shqiptare që ngjitej në skenën e Sanremos, artistja që na ka qetësuar mendjen e shpirtin me melodinë e zërit e të këngëve të saj e që na ka bërë të besojmë deri edhe një vit më parë kur u rikthye në skenën e festivalit të RTS-s se muzika e vërtet mund të krijohet e të këndohet me mjeshtri ende. Mund ta themi pa pikë dyshimi se do të jetë spektakolar, po aqsa edhe melodioz ky koncert i El Salilës që vazhdon të sfidoj çdo ditë veten dhe kohën me atë që di të bëj më mirë, që se trafton kurrë e që e ka kultivuar edhe më fort me rrethin e artistëve me të cilët bashkëpunon prej vitesh në Itali, që kanë zgjedhur të bëjnë muzikën që u përket atyre e një pjesë të madhe të kësaj shoqërie. Tani po guxon të vi bashkë me ata për këtë koncert të madh në Tiranën e saj, aty ku nisi gjithçka e ku ka ndjerë çdo herë në çdo kohë dashurinë që publiku ka për të gjitha vlerat artistike që ajo vazhdon të përcjell përmes botëkuptimit, zërit e tingujve të saj. Që këtë herë do t'ju sjell në një koncert live në çdo tingull nga fillimi deri në fund, që do të jetë i gjithë i saj, konceptuar me një program special muzikor. Do të jetë ai koncerti që, si pa e ditur as vetë, e kemi pritur prej kohësh të ndodhë një ditë, këtu në Tiranë.